18 diplomatët rusë të dëbuar nga Republika Çeke që mbritën në Moskë të hënën ishin identifikuar nga hetuesit çek si agent ushtarak. Si kundër përgjigje, Rusia dëboj 20 diplomat çek. Ne thyem me sukses dy njësi të mëdha agjentorore ruse dhe për rusët do të jetë shumë e komplikuar të ndërtojnë ato përsëri, tha Jan Hamacek, ministri i jashtëm në detyrë i Republikës Çeke. Hetuesit akuzojnë Rusinë për shpërthimin në një depo çeke armësh në vitin 2014, ku humbën jetën dy punëtorë. Dy persona që udhëtonin me dokumente të rreme kërkuan të vizitonin vendin e ngjarjes në kohën e shpërthimit. Ata janë identifikuar si të njëjtit persona të dyshuar për helmimin me agent nervor në Britani në vitin 2018, të ish agentit të dyfish të rus Sergei Skripal, i cili mezi arriti të mbetet gjallë. Faqja hetimore e internetit Bellingcat i identifikoi ata si Anatoli Çepiga dhe Aleksandr Mishkin, që të dy oficerë të zbulimit ushtarak rus GRU. Njësia e tyre me numër 29155 besohet se merret me sabotime dhe subversion. They seem to be extremely active in a number of parts of Europe. Ata duket se janë jashtëzakonisht aktiv në disa pjesë të Evropës, por përveç kësaj, ne kemi parë vrasjen e Çeçeno-Gjeorgjanit Zelim Khan Kangoshvili në Berlin, për të cilën një rus po gjykohet në Gjermani. Është gjithashtu gjyqi për çështjen e avionit MH17 në Hagë. Ka patur edhe shtetas të tjerë rus të vrarë në vende të tjera të Bashkimit Evropian, thot Ian Bond, analist për Rusinë. Të hënën, Bashkimi Evropian shprehu mbështetje për dëbimin nga Republika Çeke të diplomatëve rusë. Këta diplomatë janë identifikuar nga zbulimi çek si agent të shërbimit ushtarak rus, dhe Bashkimi Evropian qëndroni bashkuar dhe në solidaritet me Republikën Çeke, tha Josep Borrell, shefi politikës jashtme të BE-s. 20 dhënës i Kremlinit i quajti akuzat çeke të pa baza, dhe akuzoi Perëndimin për një psikoz masive antiruse. Javët e fundit janë rritur tensionet për shkak se Rusia ka vendosur mira trupa dhe pajisje ushtarake në kufirin me Ukrainën. Gjithashtu Rusia mban të burgosur udhëheqësin kryesor të opozitës Aleksej Navalni, për të cilin mjekët thonë se është në gjendje të rëndë në një spital burgu. Presidenti rus po përpiqet të fitojë mbështetje brenda vendit, thot analisti Ian Bond. Këto 12 muajt e fundit nuk kanë qenë dhe aq të mirë për Putinin. Rusia ka ndër nivelet më të larta të vdekjeve nga Covidi në botë. Ekonomia është në stagnacion dhe FMN-ja parashikon se ajo do të qëndrojë në këtë gjendje për një far kohë. Gjithashtu protestat për arrestimin e Navalnit në janar ishin më të mëdha që ka parë Rusia për një kohë mjaft të gjatë. Shtetet e Bashkuara vendosën sanksionet e reja ndaj Rusisë këtë muaj, duke akuzuar Moskën për sulme kibernetike dhe akte të tjera keqdarëse. Republika Çeke po kërkon masa të mëtejshme nga aleatët e saj, si dëbimin e diplomatëve dhe agjentëve rusë, për t'ju kundërvënë ndërhyrjeve të Kremlinit.